I ardhur nga Subotica e Serbisë për të kërkuar të vërtetën e rrënjëve shqiptare, Tomislav Perušić ndodhet në Shqipëri për të studiuar Shqipen historike. Kemi mite që shqiptarët kanë ardhur me turqit. Kemi edhe mite që kanë ardhur në shekullin 12 vet. Ose, po, nuk pranohet në Serbi që shqiptarët ishin këtu kur erdhen slavët, për shembull. Nuk pranohet kjo si fakt. Edhe gjuha vet na tregon sa gjatë kanë qenë të pranishëm këtu. Ka shumë ndikim nga gjuha latine, për shembull, që dëshmon që ishin këtu gjatë periudhës romakëve. Tomislav, pavarësisht prirjes së të rinjve për të harruar, thotë se ata duhet të kujtojnë dhe pranojnë atë çka ka ndodhur. Historia e shqiptarëve shumë me rëndësi për rajonin ton. Edhe këto konflikte, ata që janë në konflikt me shqiptarët duhet të dinë që këto gjithmonë ishin troje shqiptare këtu. Do më thonë, këtu jetonin, nuk mund t'i dëbosh, nuk ke të drejtë, as nuk ka njerëzore që të sillesh keq me fqinjt. 29 vjeçari mban veshur aksesor me simbole shqiptare edhe në Serbi. Ai ndihet keq që shumica e miqve të tij nga Kosova kanë të paktën një familjar të vrarë nga koha e luftës. Është shumë e dhimbshme. Fakti që gati çdo person që njohun në Kosovë, gati çdo shok ose shoqe ose edhe e dashura ime që është nga Mitrovica, të gjithë kanë përjetuar luftën. Gati çdo familje atje që unë e njoh, ka të paktën një familjar që është vrarë ose nuk është gjetur. Shumica e sërbëve nuk e kanë përjetuar luftën ashtu si që kanë përjetuar shqiptarët e Kosovës, duke marrë parasysh që gati 1 milion janë dëbuar gjatë luftës, 10.000 janë vrarë, 20.000 gratë janë përdhunu. Do me thonë, është, kjo ka shumë rëndësi për mua. Në rastin e gjetjes së mundësive të dhura, Tomislav e projekton të ardhmen e tij në Shqipëri.